Të nderuar teleshikues, të dashur më Krishtin, ja ku takuam përsëri në emisionin Besimi i Krishterë Orthodoks. Në këtë emision do flasim për shenjën e kryqit. Kudo që të hedhësh vështrimin brenda dhe jashtë kishës ortodokse, do shohësh të fiksuar shenjën e kryqit në konstruksionin e kishave, në ikonografi, në dekoracionet kishtare, në librat liturgjik, rrobat e shenjta të priftërive, në enët e shenjta. Por dhe në jetën e përditshme, të gjithë besimtarët ruajnë traditën e shenjtë dhe përdorimit të shenjës të kryqit si një traditë e çmuar shpirtërore dhe shenjtëruese. Të krishterët shprestar e bëjnë shumë shpesh kryqin, në mëngjes kur ngrihen nga gjumi, gjatë gjithë lutjeve të tyre, kur dalin nga shtëpitë e tyre, kur kalojnë përpara kishave të hirshme, kur fillojnë ndonjë punë, kur mbarojnë punë, para se të pinë ujë ose ndonjë pije tjetër, përpara bukës, pas buke, para se të bien për të fjetur, kur dëgjojnë ndonjë lajm të mirë dhe të keq. Në çdo situatë, në çdo kohë, të besimtarët bëjnë shenjën e kryqit. Dhe këtu flasim për besimtarët ortodoks. Dita e një besimtari fillon dhe duhet të fillojë me kryqin, po ashtu mbaron me kryqin. Por para 21 shekujve, kryqi ishte një mjet dënimi poshtorues dhe një vdekje e frikshme. Romakët dënonin me kryqëzim kriminalët më të fundit të perandorisë dhe skleverit rebel. Sot, kryqi mbizotron në gjithë jetën e besimtarëve të krishterë, ashtu siç thamë dhe në jetën e kishës, dhe ai nuk është më një mjet ndëshkimi, por shpëtimi, gëzimi, shenjtërimi dhe hiri, ashtu siç shkruan dhe Shën Joan Gojarti. Ky simbol i mallkuar dhe i neveritshëm i dënimit më të rënd tani është bërë i dashur dhe i shtrenjtë. Ai vazhdon dhe thotë: "E sheh kudo, në tryezën e shenjtë, në erotoninë e priftërive, në liturgjinë hyjnore, në shtëpitë, në tregjet, në shkretira dhe në rrugë, në dete, në anije e në ishuj, në krevate dhe në veshje, në martesa, në gosti, në ente arta dhe të argjënta, në stolit dhe afresket, kaq i shtrenjtë u bë për shumë kjo dhuratë e mrekullueshme, ky hir i papërshkruar." Dhe siç thamë, ngado që të hedhësh vështrimin brenda dhe jashtë kishës ortodokse, shikon shenjën e kryqit, si simbol skematik i dukshëm, por dhe si një gest i shenjtë. Shenja e kryqit mbizotron në kishë. Por përse? Sepse çatere, kur mbi kryqin u mbërthye vullnetarisht për shpëtimin ton Isu Krishti, biri i Perëndis dhe biri i njerëzit, atëre ky mjet dënimi u shndrua në mjet shpëtimi. Ashtu siç thotë një tropar i kishës, nuk është më mas dënimi, por trofesh i shpëtimit ton u bë. Objekti i turpit u bë lavdia e kishës, simboli i mallkimit u bë shpërblesë e mallkimit të lashtë, druri i vuajtjes dhe i vdekjes u bë shenjë e gëzimit dhe thestarmbajtës i jetës, druri i jetës. Të gjitha këto nga që mbi drurin e kryqit, bashkë me trupin e tij të pacënuar, Zoti mbërtheu mëkatet tona. Ashtu siç thotë dhe Apostulli Pavli në letrën e dërguar Kolosianëve. Na fali gjithë fajet duke shuar dorë shkronjën e porosive që ishte kundër nesh, duke e mbërthyer atë mbi kryq. Kryqi i Krishtit na pajtoi me Atin, nga i cili na kishte ndarë djalli për shkak të mëkateve të stërhetërve tan, por dhe mëkateve tona personale. Kryqi i Krishtit na hapi mbretërinë e cila ishte mbyllur, dhe Hadi, mbretëria e vdekjes, të rishte brenda ti edhe shpirtrat e të drejtëve. Prandaj kryqi ka fuqi dhe hir, fuqinë dhe hirin e Krishtit, që kur u kryqëzua në të siç tham Zoti Krisht. Dhe në këtë moment, fuqia e Krishtit kaloi në mënyrë mistike te druri i kryqit të Krishtit dhe ai u bë simbol i Krishtit, ashtu siç na thot edhe himnologjia e kishës. Kryqi o Zot, edhe pse duket dru në thelb, është i veshur me pushtet hyjnor dhe pse është i dukshëm botë, shpirtërisht bën mrekullinë e shpëtimit ton. Pra, kryqi u bë simboli vetë Krishtit i birit të njeriut, simbol nga i cili dridhen demonët. Por, pavarësisht se kjo është e vërtet, ka përsëri njerëz që e mohojnë, e urrejnë dhe i rinë kundra kryqit të Krishtit. Ta janë antikristët, satanistët, heretikët, ateistët. Apostulli Pavli për të tillë njerëz shkruan: "Për të cilët ju thash juve shumë herë, dhe tani duke qarë po ju them, ata janë armiqt e kryqit të Krishtit, fundi i të cilëve është humbja." Me të vërtet disa heretik që i kemi edhe në vendin tonë, siç janë protestantët ose antikrist, jovajt, mormonët, janë kundër kryqit. Madje mund themi se janë armiq të kryqit. Ata thonë që kryqi është një mjet torture dhe nderimi i kryqit është idololatri. Mbështesin madje idenë se kisha e vjetër nuk përdorte shenjën e kryqit dhe nuk e nderonte atë. Por kjo është diçka e gabuar. Së pari, kisha nuk nderonte kryqin në formën gjeometrike dhe të rastësishme.
Së dyti, ndaj shenjës së kryqit ka fillime që nga koha apostolike. Së treti, nga vetë Perëndia u zbuluan me ngjarje të mbinatyrshme dhe në raste dhe epoka të ndryshme se kryqi përbën simbolin e tij, pra të birit Perëndis, të birit të njeriut Isu Krishtit. Dhe së katërti, nga që me shenjën e kryqit u bën mrekulli të jashtëzakonshme. Por le t'i marrim gjërat me radhë. Kisha jonë nuk e ndoron kryqin në vetvete si një figurë të thjeshtë, të shkëputur nga Zoti i kryqëzuar. Kjo do të ishte me të vërtet idolatri. Por e nderon si simbolin e flimit të madh të Krishtit, nga i cili si shtam rrjedh hiri, shenjtërimi dhe shpëtimi i njeriut. E pranon dhe i falet si shenjë të birit të njeriut, që ka marrë si shtam në mënyrë mistike dhe të pakonceptueshme hirin dhe fuqinë e tij. Besimtari ortodoks, duke parë formën e kryqit, duke bërë shenjën e kryqit, duke falur figurës dhe simbolit të kryqit, sheh me sytë e shpirtit Isuin e kryqëzuar dhe i falet atij. Ja çfarë thot Shën Jeronimi. Nuk pranojmë kryqin si perëndi, por duke treguar dëshirën e vërtetë të shpirtit ton për të kryqëzuarin pra për Krishtin. Shën Jon Damaskinoi vazhdon dhe thot: i falemi edhe shenjës së kryqit të nderuar dhe i dhënës, dhe pse është i ndërtuar nga lëndë të ndryshme, sigurisht jo duke nderuar lëndën, kur mos u boft, por shenjën si simbol të Krishtit. Se sa të drejtë kanë etrit e shenjtë, neve do ta konstatojmë poshtë duke dhënë disa shembuj në nderimit të shenjës së kryqit. Fillimet e nderimit të shenjës së kryqit u mbasin në thellësitë e lashtësisë kristiane, meqense na dorëzohen që nga kohët apostolike. Apostulli i shenjtë Petro u dënua me vdekje në kryq në Rom në kodrën e Vatikanit, ashtu si dhe vdiq edhe Krishti. Ka shumë e nderonte ai shenjën e kryqit sa i lutej xhelatëve: nuk jam i denjë të më kryqëzoni me këmbë si Krishtin tim. Ai u kryqëzua ashtu që shikoi në tokë, sepse do shkonte në Hadë për shpëtuar shpirtrat që ngjendeshin aty. Mua vese të më kryqëzoni me kokë poshtë që shikoj qiellin ku kam për të shkuar. Edhe apostull Andrea i parathyrë dhe vllai i apostull Petros u dënua nga paganët të vdiste në kryq në formë X. Ai duke vajtur përpara kryqit thriste i emocionuar: gëzou kryq, që me trupin e Krishtit u shenjtërove dhe me pjesën e tij si me margatar u stolisë. Para se të mbërthej mbi ty, Zoti im, ishe i frikshëm për njerëzit. Vetë se tani të gjithë besimtarët e dinë se sa hir është sherrur brenda teje. Pa frikë dhe me gëzim po të afrohem, me dëshirë pranom dhe ti mua nxënësin e Krishtit të kryqëzuar. O kryq i lumur, i shtrenjtë, merrmë nga njerëzit dhe dorëzom tek mësuesi im. Lashtësia e përdorimit të shenjës së kryqit vërtetohet dhe nga apologjetët e mëdhenj. Për shembull, Tertuliani, 160-220 mbas Krishtit, shkruan: kudo që kemi për të mbërritur, por kudo që do të nisemi, kur mbërim dhe kur nisemi, kur veshim këpucët, kur lahemi, kur ham, kur ndezim kandilin, kur biem në shtrat, kur ulemi në stol, kur fillojmë ndonjë bisedë, bëjmë në ballin ton shenjën e kryqit. Vetë Zoti Krisht, me ngjarje të mbinatyrshme dhe zbulime të mrekullueshme, tregoi në rrethana të ndryshme në mënyrë të bujshme se shenja e kryqit përbën simbolin e tij dhe trofeun e paposhtur të besimtarëve të krishterë. Le të referohemi disa rasteve, sepse rastet janë të panumërta. Historiani i njohur, kishtari Eusebi i Cezarist, 340 mbas Krishtit, bashkoheshi i shën Konstantinit të Madh, përshkruan në mënyrë më të gjallë dhe të papërgënjeshtruar ngjarjen e menjor kur në mes të ditës, në praninë të gjithë burrave të ushtrisë të Konstantinit, u shfaq kryqi ndriçues me mbishkrimin me këtë fito. Konstantini, i cili ishte i pagan në fillim, e mori këtë si një shenjë nga Perëndia dhe ai mori shenjën e kryqit, një shenjë e përbuzur dhe luftuar nga romakët prej shekujve, dhe vuri në flamurin e tij dhe në mburojet e ushtarëve. Kështu hyri në Rom dhe fitoi dhe mbushi gjithë Romën pagane me shenjën e kryqit. Por kemi një rast tjetër kur u shfaq përsëri shenja e kryqit në 7 maj të vitit 346 në orën 3 me orën bizantine që bie ora 9 paradite në Jeruzalem. U duk në qiell një kryq kolosal që shtrihej nga Golgotha deri në malin e Ullinjve. Nuk e pan vetëm një ose dy veta, na thuhet, por e pa i gjithë populli. Dhe gjithë besimtarët, duke parë të shenjë të kryqit në qiell që ishte më i ndritshëm se dielli, atëre vrapuan në kishën e ngjalljes dhe lavdëruan Perëndin që i dha këtë shenjë nga qielli pa kryqin e Krishtit. Martiri i madh Shën Evstathi, që nderohet 20 shtator, ishte një pagan, por ai u kthye nga paganizmi, u kthye duke parë shenjën e kryqit.
Ai ishte një njeri i urtë, i përmbajtur, filantrop dhe njeri dashës. Dhe e kishte emrin Plakida. Por Perëndia, Zoti ynë Jezu Krisht, nuk e la që ai të mbetej në errësirën e paganizmit. Dhe i shfaqej në këtë mënyrë. Një ditë ai ishte duke gjuajtur në pyll dhe shikoi nga larg një dre të fuqishëm dhe kërkoi që ta vriste duke bërë gjuhë e tij. Por nuk arriti dot ta kapte dhe atëre nga brirët e drerit u duk shenja e kryqit dhe e Krishti i kryqëzuar. Dhe i foli këto fjalë. Përse po më ndjek Plakida? Unë jam Krishti, që ti nuk e njeh, por mua më pëlqejnë veprat e tua të mira. Për hirin tënd, pra u shfaqja mbi këtë dre. Bamirësitë dhe veprat e tua të mira më kënaqin. Prandaj dhe unë t'u shfaqa, sepse nuk është e drejtë që një njeri si ti të mos di të vërtetën. Dhe me disa fjalë të tjera Zoti e nxiti Plakidën, shkoi te episkopi të pagëzohet ai, gruaja dhe 2 fëmijët e tij, dhe sot kemi shën Evstathin me familjen e tij. Pra, të gjitha këto shembuj që përmendëm nga jetët e shenjtorëve dhe nga ngjarjet e mrekullueshme tregojnë se shenja e kryqit nuk është diçka e sojuar nga krishterët ortodoks, por është një simbol që na i ka dhënë vetë Zoti në ngjarje të ndryshme të mbinatyrshme dhe e ka vërtetuar dhe jetët e shenjtorëve. Por le të flasim edhe për fuqinë e kryqit. Janë të shumta mrekullitë që bëhen me shenjën e kryqit. Shën Johani Ungjillori, teologu, shëroi në Patmo pritin e paralizuar idololatër të Apollonit duke bërë mbi të shenjën e kryqit. Shën Antoni Mall, një tjetër shenjtor i shekullit të 3 dhe të 4, ai në jetën e tij na thot këto gjëra. Përpara tij kishin ardhur disa idololatër ose pagan, të cilët filozofoni me teorinë e tyre duke thënë që besimi dhe tradita e krishterë nuk janë të nevojshme për njerëzit. Por çfarë bën Shën Antoni? Përpara tij erdhën disa të demonizuar. Edhe ai i thot këtyre paganëve: ose pastrojeni ju me silogjizmat tuaja dhe me çdo lloj tjetër arti, amagjiet që dëshironi, duke thirrur në ndihmë idhujt tuaj, ose nëse nuk mundeni, hiqni dorë nga polemika kundër nesh dhe shikoni fuqinë e kryqit të Krishtit. Dhe në të njëjtën kohë thirrni në ndihmë Zotin, duke bërë 3 herë shenjën e kryqit mbi të demonizuarit. Ata u shliruan menjëherë nga demonët dhe u ngritën të shëruar duke lavdëruar Perëndin. Kur mbreti Uali urdhëroi që kisha katedrale e Nikeas të dorëzojë arianëve, Shën Vasili i Madh kërkoi që t'i lejej Perëndisë që të vendoste. Propozoi të mbyllej kisha dhe pastaj të luteshin si arianët, po ashtu edhe ortodoksët. Nëse kisha do të hapej me lutjen e arianëve ose do të mbetej mbyllur, ajo do t'i takonte arianëve. Por nëse do të hapej me lutjen e ortodokse, do të mbetej ortodokse. U lutën heretikët arianë, po kisha nuk u hap. Vetëm kur Shën Vasili i Madh u lut në emër të popullit, duke thënë i bekuar Perëndia i krishterëve në jetë të jetëve dhe duke bërë 3 herë shenjën e kryqit mbi dyert e kishës, me dyert e mbyllura, atëre llozet u shkëputën edhe dera u hap menjëherë. Kështu kjo kishë u mbeti ortodokse. Të gjitha këto janë të shkruar në sinaksaret e shenjtorëve dhe janë, si them, ngjarje historike. Mirë po, mrekullitë e fuqisë së kryqit nuk kanë fund. Dhe një mrekulli e pareshtur, të cilët ne të krishterë ortodoks dhe të gjithë ata që duan të njohin besimin tonë dhe kanë mundësi ta shohin, ta prekin, ta ekzaminojnë këtë fuqi të kryqit, është dhe bekimi i ujit ose bekimi i ujit të madh që bëjmë në çdo 6 janar në ditën e Theofanisë ose pagëzimit të Zotit ose në ditën e parë të çdo muaji. Ai që celebron shërbesën, episkopi dhe prifti, shenjtorojnë ujërat duke bërë një lutje të veçantë dhe duke hedhur shenjën e kryqit mbi ujë. Dhe në këtë moment ujërat shenjtorohen, bëhen shërues shpirtrash dhe trupash dhe largues të fuqive demoniake. Dhe kjo ndodh gjithmonë sa herë kryhet kjo shërbesë në kishën tonë ortodokse dhe atëre uji nuk prishet, nuk korruptohet, mbetet i paprishur sepse ai është shenjtëruar me fuqinë e kryqit dhe me shenjën e kryqit. Prandaj ka të drejtë Shën Joan Gojarti kur shkruan: kryqi, thot, është ikonë e Krishtit të kryqëzuar, birit Perëndis. Prandaj dhe shenja e kryqit, madje dhe vetëm hija e tij, u shkakton tmerr demonëve, sepse është shenja e Krishtit. Prandaj mjafton të zgjytësh
kryqi në ujë për ta shenjtëruar atë, pas kësaj uji bëhet shërues dhe largon demonët. Por edhe të gjitha lëvizjet që bën prifti në liturgjinë hyjnore, që është lutja zyrtare e kishës dhe është misteri më i madh që kemi ne të Krishterë Orthodoks, ku buka dhe vera të cilat ne i ablatojmë Perëndis shndrohen në trup dhe në gjak të Krishtit, do jepen besimtarëve për shenjtërim. Të gjitha kjo shërbes dhe ky mister bëhet me shenjën e kryqit. Prandaj shenja e kryqit është shenja mbisoduese në të gjithë aktivitetin e kishës sonë ortodokse dhe siç tham, po ashtu dhe në jetën e të krishterëve. Kaq e madhe është fuqia e shenjës së kryqit, shenja e birit të njeriut, dhe kaq i madh është ky hir që përmban ky simbol, sa Shën Makario i Mosës shkruan: "Shumë erë, një shenjë e vetme e kryqit që bëhet me besim, është biom intensive, është më e fuqishme nga shumë fjalë lutjesh para fronit të lartit. Në të ekziston drita që ndriçon shpirtin, fuqia shëruese që shëron sëmundjet e shpirtrave dhe të trupeve, fuqia mistike që kundërvepron në çdo dëmtim. Trazojnë shpirtin tënd mendime dhe dëshira të papastra, morosu me shenjën e kryqit. Dy fishohu, tre fishohu me këtë mur dhe mendimet e papastra do të vinë nën kontroll. Mundohet zemrarët nga melankolia dhe trishtimi, të mbizotron frika, të rrethojnë tundimet, ndjen denakrin e armiqve të padukshëm. Gjejstre te kjo fuqi e kryqit dhe paqja e shpirtit do të rikthehet. Tundimet do të largohen, ngushëllimi i hirit të Perëndis dhe ngazëllimi shpirtëror do të mbushin zemrën tënde." Por përveç se i tham të gjitha këto, na del një pyetje. Nëse shenja e kryqit ka kaq hir dhe fuqi, përse ne të krishterët në përgjithësi nuk e shijojmë, nuk e ndjejmë bekimin dhe dhuratën e tij? Përgjigjja nuk është e vështirë, nga që disa të krishterë nuk e përdorin sakt dhe siç duhet shenjën e kryqit, ashtu si na i mëson vetë Zoti dhe kisha, dhe për disa shkaqe që unë do t'i përmend. E para, nga që disa të krishterë janë bespak dhe mbi të gjitha nuk bëjnë shenjën e kryqit me besim të gjallë tek Zoti i kryqëzuar dhe fuqia e hirit të kryqit të tij. 2. Nga që nuk kemi porositë, rrëdhëmisht nëse Zoti do të aktivizonte të gjithë fuqinë e hirit që ka kryqi, disa prej nesh do të binin në krenari duke menduar se kjo vjen prej tyre dhe jo prej kryqit të Krishtit. Ose nga zemërngurtësia dhe nga pandeshmëria jonë dhe nga mëkatet e jetës sonë, atëre kryqi i Krishtit nuk ka fuqi tek neve. Ja çfarë thot Shën Kozmai i Etoris: "Të keni dorë të pastër nga mëkatet dhe të papëlyrë dhe atëre të bëjmë shenjën e kryqit. Djalli shkrumbohet dhe ikën, por nëse jemi të molepsur me mëkate, kryqin e bëjmë dhe nuk zihet, dhe atëre demonët nuk friksohen." Dhe së fundi, ndoshta nga që ne nuk e bëjmë shenjën e kryqit në mënyrë korrekte, ashtu siç na i ka dorëzuar kisha e ortodokse, duke e ofenduar vetë shenjën e kryqit të Krishtit. Dhe te kjo e fundit ne duhet jemi shumë të vëmendshëm. Dhe jashtëzakonisht shumë. Ka disa të krishterë të cilët nuk e bëjnë fare në mënyrë korrekte shenjën e kryqit, madje e bëjnë në mënyrë fyese. Për shembull, disa kur bëjnë shenjën e kryqit nuk e prekin trupin e tyre, po e bëjnë shenjën e kryqit në ajër. Duhet që kur bëjmë shenjën e kryqit, duhet që të prekim të gjithë pjesët e trupit, pra të 4 pjesët e trupit kur ne bëjmë kryqin. Ose disa e bëjnë kryqin në formë X dhe nuk është ky kryqi korrekt. Ose disa e bëjnë në mënyrë sikur po rrajnë diçka. Të gjitha këto janë veprime fyese dhe blasfemuese ndaj kryqit të Krishtit. Prandaj Shën Joan Gojarti thotë: "Vetë djalli thotë lëviz dorën e këtyre të krishterëve të pakujdesshëm për të përqeshur simbolin e tërëshenjtë të kryqit të nderuar dhe për të ndëshkuar vetë ata." Disa të krishterë përsëri bëjnë një gabim tjetër. Janë ata që vinë në kish, por e bëjnë shenjën e kryqit në mënyrë demonstrative, që kështu i shohin të gjithë. Edhe kjo është një mënyrë e gabuar e bërjes së shenjës të kryqit. Duhet të jemi të kujdesshëm të dashur të krishterë. Ne duhet ta bëjmë shenjën e kryqit në mënyrë korrekte dhe nuk është nevoja të bëjmë shumë herë, por ta bëjmë aq sa duhet dhe si duhet, me porosi dhe jo me madhështi. Ka dhe një kategori tjetër të krishterët të cilët
evitojnë plotësisht ta bëjnë shenjën e kryqit ose ta mbajnë kryqin, sepse turpërohen nga të tjerët, nga ata që kanë afër, të cilët nuk janë të krishterë ose kanë një ide të gabuar për krishterimin dhe për simbolin e kryqit. Dhe ata, duke ju trembur ironisë, ata preferojnë më mirë të mos bëjnë shenjën e kryqit ose të mos e mbajnë ata. Dhe si thot edhe ungjillori, ata duan lavdin e njerëzve më tepër se lavdin e Perëndisë. Por të tillë krishterë duhet të kenë kujdes dhe të kujtojnë fjalët që tha Zoti. Kushdo pra që të më mohoj përpara njerëzve dhe unë do ta mohoj atë përpara Atit tim që është në qiell. Prandaj thjesht mos mbajtja e shenjës së kryqit ose mos bërja e shenjës së kryqit, atë vetëm kjo mjafton që ne të dalim si mohues përpara fronit të Perëndisë. Por le të dëgjojmë këshillën e Shoqërisë të Jeruzalemit. Të mos kemi turp për kryqin e Krishtit. Edhe nëse tjetri ka turp dhe e fsheh, ti bëje kryqin tënd hapur, për të parë demonët këtë shenjë të mbretit Krisht dhe të ikin larg duke u dridhur. Madje bëj shenjën e kryqit shpesh, kur ha, kur pi, kur ri, kur shtrihesh, kur ngrihesh, kur flet, kur ecën, me një fjalë në çdo rast. Sepse ai që kryqëzohet këtu në tokë, shpirtërisht gjendet lart në qiell. Mbrojtja është e madhe. Falas e marrin të varfrit dhe pamund të sëmurët, sepse iri i tij vjen nga Perëndia, është shenjë besimtarëve dhe të merr i demonëve. Prandaj nëse një krishter nuk e ka shenjën e kryqit, ai është i çarmatosur, dhe që në këtë moment djalli e ka zënë rob atë njeri. Dhe ai krishter që e shenjën e kryqit nga trupi i vet, ai ka hequr shenjën e fejesës që ka bërë me dhëndrin Krisht. Prandaj e ka tradhtuar dhëndrin dhe ai nuk mund të bashkëjetojë me atë as në këtë jetë, as në përjetësi. Por si duhet ta bëjmë shenjën e kryqit? Ne atë duhet ta bëjmë në mënyrë korrekte, ashtu siç na mëson dhe Kisha jon ortodokse. Në fillimin e bashkojmë tre gishtat e dorës së djathtë. Dhe këto na tregojnë se ne besojmë në një Perëndi, por në tri hipostaza, në tri persona: Ati, Biri dhe Shpirti i Shenjtë. Por ne nuk besojmë se kemi tre Perëndi, po tham tre persona të cilët janë të bashkuar në një Perëndi, të pandashëm, të patjetërsueshëm. Dhe dy kishtërinjtë e tjerë, të cilët i ulin poshtë, tregojnë se Isu Krishti, Biri i Perëndisë dhe Biri i njeriut, është një person me dy natyra, hyjnore dhe njerëzore. Dhe kështu bëjmë këtë simbol me dorën e djathtë. Dhe pastaj ne vëmë shenjën në ballë për t'i thënë Perëndisë që na shenjtëron mendjen, pra funksionin mendor, dhe për të treguar se ne duam Perëndin me gjithë mendjen tonë. Pastaj e ulim shenjën dhe vendosin në barkë dhe ne i themi Perëndisë që na shenjtëro ndjenjat dhe dëshirat tona. Pastaj e çojmë në të djathtën dhe pastaj e kalojmë në të majtën duke thënë Perëndisë që shenjtëro gjithë aktivitetin e trupit tonë. Pra gjithë qenia njerëzore, qenia e një krishteri është në shërbim të vullnetit të Zotit. Ashtu siç thotë dhe Zoti, duaj Zotin me gjithë mendje, me gjithë zemër, me gjithë shpirt, me gjithë fuqinë tënde. Por Shën Kozma Jetolis na ka thënë shumë bukur në mënyrë të thjeshtë kuptimin e bërjes së shenjës së kryqit. Dëgjoni të krishterë të mi, se si duhet të bëhet kryqi dhe çfarë kuptimi ka ai. Unë gjithë shenjë na thos Shën Trialla, Perëndia, lavdëroj më tepër nga ëngjëjt në qiell. Çfarë duhet bësh dhe ti? Bashko tre gishtërinjtë e tu të dorës së djathtë dhe me pamundësi për të ngjitur në qiell të falesh, vëre dorën tënde te koka jote, sepse koka është e rrumbullakët dhe paraqet qiellin. Dhe thuaj me gojë, ashtu si lavdërojnë ëngjëjt Shën Triallën në qiell, ashtu dhe unë, shërbëtori i padenj, lavdëroj dhe i falem Shën Triallës ose Shën Trinisë. Dhe ashtu si këto gishtërinj janë tre, janë të veçantë, janë dhe bashkë, ashtu dhe Shën Trinia, Perëndia është në tri persona dhe një Perëndi i vetëm. Ule dorën tënde nga koka dhe ver në bark dhe thua: Të falem dhe të adhuroj, Zoti im, që pranove dhe u trupëzove në barkun e ylincës për mëkatet tona. E pastaj thot vëre në supin e djathtë dhe thua: Të lutem pra Perëndia im, të më falësh dhe të më vësh në djathtën tënde me të drejtën. Duke vënë pastaj në të majtën, thua: Të lutem Zoti im, mos më vë në të majtë me mëkatarët. Pastaj duke ulur poshtë, pra Shën Kozma i thot për një metani, ne themi: Të lavdëroj Perëndia im, të falemi dhe të lavdëroj, sepse ashtu si vure ti në varr, ashtu do të vijem dhe unë. Dhe ku ngrihesh thot drejt, tregon gjallin dhe thua: Të lavdëroj Zoti im, të falem dhe të adhuroj, që unë gjallë së vdekush
për na falur jetën e përjetshme. Ky është kuptimi i kryqit të tërëshenjtë, thoshte Shën Kozmai në predikimet e tij dhe dim që Shën Kozmai ka predikuar edhe në vendin tonë. Pra, siç konstatuam edhe më lart, shenja e kryqit mbyll në vetvete të gjitha ngjarjet shpëtimtare që ekonomizoi dashuria e Perëndis për shpëtimin tonë. Ashtu si na thotë dhe Ungjilli sipas Johanit, ka shumë e deshi Zoti botën, salla birin e tij që kushdo që të besojë tek ai mos të mbas, po të ketë jetë në përjetshme. Dhe biri i Perëndis u dha si flijim pajtues në kryq. Dhe prandaj kryqi për neve është shenjë shpëtimtare, shenjë jetëdhënëse, shenjë shenjtëruese, armë fitimtare, thotë Shën Sofroni i Jeruzalemit, mbrojtëse nga të këqit, thotë Shën Grigori i Nisës, kapital i gjithë mirave, thotë Shën Joan Gojarti. Prandaj, të dashur më Krishtit, le ta përdorim, ta mbajmë shenjën e kryqit, duke shenjtruar në çdo çast, në çdo aspekt jetën tonë të përditshme dhe kështu kryqi i Krishtit të jetë arma e Zotit kundër demonëve, të jetë fuqia e Zotit për të kryqëzuar mëkatet dhe pasionat tona, fuqia e Zotit për të ecur në rrugën e ngushtë të virtutit dhe nëpërmjet kryqit të kalojmë në parajsën e Zotit, sepse nuk ka rrugë tjetër për shkuar në parajsën e Zotit veçse nga rruga e kryqit. Ashtu si dhe Zoti tha, kush do të vijë mbas meje, të mohoj veten, të marr kryqin e tij e të më ndjek pas. Të dashur të krishterë dhe miq, mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision për të takuar në emisionin tjetër. Deri atëherë, mirupafshim.